Jemi rikthyer dashur miq në emisionin në Shtëpinë tonë, ku siç e shikoni jemi rehatuar në këndin tonë të shtëpisë tonë për të folur me një personazh shumë interesant. Them shumë interesant duke qenë se her pas here në emisionin Shtëpinë tonë e ftojmë kryesisht njerëz të botës së televizionit, spektaklit. Kësaj herë do të kemi një personazh nga politika, por që nuk do flasim për politikë, ajo është Ministrja e Arsimit, zonja Besa Shahini. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Në fakt me ju ka ndodhur le të themi një gjë shumë e bukur, kam përshtypjen e bukur për mua nga këndvështrimi im, sepse në vitin 2017 ju emëruar si zëvendës ministre e arsimit dhe fill mbas një viti u bët ministre e arsimit dhe kam përshtypjen që mund të kishit zgjedhur fal eksperiencës që keni të punonit kudo nëpër botë, fal edhe shkollimit, mastrave që keni bërë, por preferuat të vinit në Shqipëri. Atëherë më pyesin shpesh pse kam vendosur kthehem fillimisht në Kosovë, pastaj të vi në Shqipëri, edhe është pyetje që mbot mu personalisht për vendimin që kam marrur, po është edhe pak pyetje për që i shërben këtij debatit përgjithshëm që po ik rinia dhe ç'a ndodh me Kosovën dhe Shqipërinë pas ikjes së trurit etj etj. Për pjesën e dytë, unë mendoj që një pjesë e madhe e njerëzve dhe kthehen, kështu që po shkojnë, po marrin eksperienca të tjera të punës ose të shkollimit, njëjtë sikur edhe unë, dhe po kthehen të kontribuojnë në vend. Ndërsa unë me të vërtet e kam pa që puna ime ose vlera e shtuar punës ime më së shumti vrehet këtu si në Ballkan, mendoj në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe ardhja në Shqipëri ka pas edhe një anë tjetër që ka të bëjë me vlerën që unë e shoh që sjell bashkëpunimi mes shqiptarëve për të gjetur më të mirën të mundshme që të çojmë përpara politikat tona më të mira. Në vitin 2011, kur filloi dialogu mes Kosovës dhe Shqipërisë, unë merresha me çështjet politikave të zgjerimit të BE-s, qysh nga viti 2003-2004 në fakt, që jam marrë kryesisht me studime në fushën e zgjerimit të BE-s, dhe një gjë që u bë e qartë pasi filloi dialogu mes Kosovës dhe Shqipërisë është që BE-ja realisht, që ishte edhe krye negociatorja në këtë rast, e trajton ndryshe Serbinë dhe e trajton ndryshe Kosovën. Kosova ishte ende një jo shtet për BE-n, përkundër që shumica vendeve ka njohur, por një pjesë e vogël nuk e ka njohur dhe e trajtonte ndryshe. Dhe u bë e qartë që zgjerimi i BE-s në Ballkan ishte problematik për shkak të BE-s, por dhe trajtimi i Kosovës nga BE-ja ishte në mënyrë të veçantë ndryshe dhe problematik. Kështu që kjo e nënvizoi edhe një herë nevojën e bashkëpunimit mes shqiptarëve, shqipfolësve me thënë, sepse është flasim për një numër të vogël të njerëzve, të cilët mund të zhvillohen dhe mund të çojnë përpara politikat më të mira vetëm nëse bashkëpunojnë. Kështu që kur në vitin 2017 më ftuan që të vit kontribuoj në cilësinë e zëvendës ministres, për mua ishte një sfidë, një nder, por edhe një shans shumë i mirë që të shohim se si mund të funksionojë kjo në praktikë. Pra kjo ideja që shqiptarët duhet gjithsesi të bashkëpunojnë në mënyrë që të çojnë përpara, sidomos këto fushat si arsimi, kultura e të tjera, që të shohim se si mund të funksionojë edhe në praktikë. A keni pasur në një lloj presioni, jeni ndjerë kështu e trysnuar në parlament duke e parë kjo nga këndvështrimi i ministrave të tjerë, deputetëve të tjerë, që pse duhet vinte Besa Shahini nga Kosova për të qenë ministre në Shqipëri, ndërkohë që mund të kemi figura shumë të shquara politike që mund t'ju kishin zvendësuar shumë. E keni ndjerë këtë lloj trysnie? Në parlament, nga kolegët e Partisë Socialiste, absolutisht jo, nga ish kolegët e Partisë Demokratike dhe LSI-s, që pastaj u vetë përjashtuan, pa tjetër ata e patën një kështu, e fillu një sulm të papam, por nuk ishte sulm ndaj me për shkak se ishta nga Kosova, e përdoren edhe këtë, po më shumë për shkak se ishta pjesë e Partisë Socialiste, me cilën ata ishin në një tension dhe betej të gjatë. Ndërsa Partia Socialiste ka patur natyrisht dyshimet e vetëm, kush është ky person që na bashkangjitet, dhe ajo çfarë kemi arrit të bëjmë, edhe unë edhe Genti realisht, është që të dëshmojmë se në fakt ne jemi duke kontribuar për këtë, për të çuar përpara politikat progresive që i ka Partia Socialiste. Kam thënë gjithmonë që arsyeja pse unë jam bashkangjit këtij grupacioni politik është sepse kam marrë një vendim super kurajoz, që jo vetëm të hap veten ndaj shqiptarëve që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, por edhe të vendos të përzgjedh gra në pozita të larta qeverisëse në numër të pa imagjinueshëm përpara. Pra shumica ministreve në qeveri sot janë gra, jemi vendi 5 në botë sa i përket përfaqësimit të grave në qeverisje, edhe natyrisht kjo nuk e zgjidh problemin e parazisë gjinore dhe patriarkalizmit në Shqipëri,
por e çon një sinjal se si shoqëri jemi gati që ta bëjmë edhe këtë hap, ku t'i trajtojmë edhe burrat edhe gratë në mënyrë të barabartë dhe ku grave ju jepet mundësia që të kontribuojnë. Kështu që po ka patur skepticizëm, e kam përshtypjen të shëndosh në fillim. Por kam ndryshuar mendim rrugës. Po, ajo është i kalu, nga kalu 2 vite tani që jam këtu dhe nuk besoj që ka më ndonjë dyshim nëse po japim maksimumin, po kontribuojmë sa duhet edhe nëse kjo ka qenë një vendim pozitiv apo jo. Do të thënë tani jemi në një fazë tjetër. Fakt duket se u bëni një sakrificë shumë të madhe për sa i përket punës që ju bëni dhe e bëni shumë mirë, kam përshtypjen. Po bëni një sakrificë duke qenë se vetëm pak muaj më përpara ju keni ndruar status, jeni martuar me ish deputetin e PSD-s Dardan Malliçaj. Dhe duket sikur sakrifica juaj shkon deri aty sa të jetoni veç e veç për shkak të punës që ti bën apo jo. Është e vështirë kjo pjesë? Është e vështirë, por ne kemi një mirë kuptim për shkak se e respektojmë shumë punën e njëri tjetrit. Edhe e dim që është e përkohshme, kështu që duhet edhe pak të kalojmë kështu këtë pjesë të jetës duke jetuar ndarës një pjesë të javës dhe një pjesë të javës bashk. Në mënyrë rigoroze fundjavat i kalojmë së bashku, ose shkojnë në Kosovë ose vjen Dardani këtu. Tani besoj që Dardani do kaloj më shumë kohë këtu, sepse nuk e besoj që do të jetë i angazhuar më në parlament. Shohim sa të përfundoj edhe numërimi i votave, përfundimisht. Po, është situata si që është, po e dim që është e përkohshme dhe po e mirëpresim një ditë kur edhe të jetojmë bashkë full time. Se tani jetojmë bashkë, po part time. Do më thënë, ti nuk kupton e përkohshme derisa Dardani të jetojë në Shqipëri, apo derisa të mbarojë mandati juaj, do më thënë edhe mbas 3 vjetësh e gjysmë. Nuk e di nëse Dardani do të mund vinë në Shqipëri të jetojë për shkak se angazhimi i tij politik është i rëndësishëm parasysh a është apo nuk është parlament. Do të thënë një opozitë shëndosh është gjithmonë e rëndësishme dhe nuk doja kërkoja që të braktiste gjithçka që të vinte të jetonte këtu, njëjtë sikur nuk ma kërkon ai mua që thotë okej, lej tash punën atje se na ka marrë malli. Kështu që do jetë e përkohshme kam përshtypjen disa të mbyllun mandatin, ose të shohim në muajin e vijim nëse edhe merret një vendim tjetër ku Dardani vendos të vjen të jetojë këtu. Po e kemi vazhdimisht një pikë pyetje në lidhje me këtë se kush do lëviz ku. Kjo autostrada e ka mundësu që rruga mos jetë shumë e gjatë, do të thënë për 3 orë. Pa ma do të paguash dhe 5 euro. I paguaj rregullisht. Kam përshtypjen që një kontribut të madh në atë buxhetin e mirëmbajtjes së autostradës e kam dhënë edhe unë, edhe Genti, edhe të gjithë ne që udhtojmë shpesh. Që besoj që është vendim i drejtë, do të thënë nuk ka nevojë për mirëmbajtje të autostradës të paguaj gjithkush që nuk edhe ata që nuk e përdorin, që do të ishte rasti po që se ajo do paguajnë nga buxheti i shtetit, kështu që ne që përdorim autostradën e paguajmë edhe për mirëmbajtjen. E kuptoj. Ndërkohë, flisni, këshilloheni shpesh me njëri tjetrin për sa i përket punës, ndërhyni tek punët e njëri tjetrit mes Dardanit dhe te? Këshillohemi rregullisht, nuk ndërhyjmë, shumë shpesh na edhe nuk pajtohemi, kështu që ky debati që bëjmë është shumë i rëndësishëm për të qartësu mendime dhe për të artikulu argumente. Që po këshillohemi vazhdimisht. Jo për punët e ministrisë aq shumë sepse nuk është që diskutojmë edhe këto gjëra teknike, po më shumë për çështje të politikave që i përkasin edhe Kosovës edhe Shqipërisë gjithsesi. Dardani ka eksperiencë shumë më të madhe se unë në angazhim politik, ndërsa unë jam studiuese më e mirë e politikave, që në fakt të dy sjellim diçka të vlefshme në këto debate që i bëjmë edhe po besoj që edhe ati ndihmon shumë njëjtë sikur që më ndihmon mua diskutimi dhe debati për çështje të ndryshme që duhet marrim vendime. Zakonisht kemi krijuar përshtypje të paktën për sa i përket figurave politike që nuk para i hasim shpesh në jetën e përditshme për t'i parë rëndom në restorante, kafe apo në aktivitete të ndryshme. Kemi krijuar një lloj përshtypje sikur bëjmë vetëm atë punën zyrtare gjatë ditës me studime, por ama kam përshtypjen që ju keni dhe kohë të lirë, në fund të ditës jeni njerëz, keni pasionet e tuaja, keni le të themi qefet tuaja. Çfarë ka qef Besa të bëjnë në kohën e lirë? Çfarë pasionesh keni? Atëherë ky vlerësimi fillestar që bëhet është në fakt i saktë, sepse këto 9 muaj, gati 10 muaj në detyrë si ministre, nuk është që kam patur shumë kohë të bëj gjëra jashtë punës. Ajo që më mungon më së shumti është sporti. Do të thënë kam qef edhe të ec, edhe kam bërë pilates përpara, do të thënë kam bërë mjaftueshëm sport që të kem një jetë pak më të shëndetshme. Këtë gjë nuk po e bëj fare dhe këtë duhet ta kthej urgjentisht në rutinën e ditës, të gjej kohë ose herët në mëngjes ose vonë në mramje. Më pëlqen të pikturoj, po edhe këtë nuk e bëj më. Do të thënë thjesht po lexoj libra në mbrëmje edhe kur kam kohë takoj miq. Pjesa kur shkoj në Kosovë kam më shumë kohë, sepse atje sikur edhe shkëputem fizikisht nga puna, gjej takoj familjen edhe i kryej edhe këto obligimet familjare të takimit të njerëzve. Po për momentin nuk është që jam duke bërë diçka
përtej punës. Zonja Ministre, unë ushtroj crossfitin, do të vetë ofrohesha me shumë kënaqësi t'ju trajnoja kur do qoftë, pa asnjë lloj hezitimi. Super, shumë mirë. Atëherë du ta gjejmë një orar ose shumë herët në mëngjes ose pak më vonë në mbrëmje kur ta mbylli punën edhe me shumë dëshirë. Bukur, por për sa i përket ushqimit, kam përshtypjen që mes Shqipërisë dhe Kosovës ka një dallim për sa i përket të kulinarisë, edhe pse jemi praktikisht shqiptarë të gjithë, Shqipëria është aneksuar pak le të themi më shumë drejt kësaj kuzhinës mesdhetare, duke u qasur shumë herë më shumë nga Italia ndoshta apo nga Greqia, ndërkohë në Kosovë vazhdon të mbetet një lloj tradite, kur bëhet fjalë me bazë mishi, me shumë erza. Ju vetë si e diferenconi dhe ku preferoni më shumë të ushqeni? Ku e gjeni vetë? Mu më pëlqen më shumë me ushqy në Shqipëri, për shkak se këtu përgatitja e peshkut, fruta e detit bëhet më shumë dhe më mirë se sa në Kosovë. Dhe këto janë llojet e ushqimeve që më pëlqejnë më shumë. Në Kosovë bëjnë mirë jo vetëm mishrat, po edhe brumrat. Unë brumra ha, po mish nuk ha. Do të thënë ha peshk edhe perime, pra nuk jam vegetariane, po jam peskatariane, që me vegetariani plus peshk. Ndaj më pëlqen shumë më shumë kuzhina në Shqipëri. E kuptoj. Dhe kam përshtypjen që të gjithëve u pëlqen për sa kohë në fundjavë shohim shqiptarët e Kosovës si vinë dhe i kanë qef sidomos prodhimet e detit, çka atyre u mungon kryesisht në Kosovë. Megjithatë, një pjesë tjetër kam përshtypjen shumë e rëndësishme për ju duhet të jenë dhe udhëtimet që kam përshtypjen kohën e fundit ju kanë munguar më së shumti. Ku preferoni të udhëtoni kryesisht? Për sa i përket Shqipërisë, ndoshta edhe jashtë. Në Shqipëri, në përfundjavet që i kaloj këtu, po mundohem spaku të dielën të shkoj në një qytet tjetër vazhdimisht, që edhe me Dardanin të shtisim të shohim një vend tjetër përtej Tiranës, por edhe të takoj njerëz që nuk i takoj ndoshta zakonisht gjatë ditëve të punës. Më pëlqen shumë jugu. Kam qenë në Berat, më pëlqen përpara, kisha kohë të shkoja në hiking, Thethi dhe Valbona, i kam kështu shumë për zemër. Ka shumë vite që s'kam shku, ka mbi 4 vite që s'kam qenë, po përpara bëja hiking rregullisht në Theth. Nuk e di nëse ke qenë, është e jashtëzakonshme, ashtu ta ndal frymën kur ta sheh sa e bukur është. Kështu që me të vërtetë në momentin e parë që do kem mundësi, po shpresoj që nga pranvera është edhe lirohet pak edhe orari, me shumë dëshirë do doja të shkoja të bëja hiking prapë në veri. Se jo, ne do t'ju bashkangjiteshim me shumë qejf të shihnim një hiking bashkë me Ministrën e Arsimit. Megjithatë, për sa i përket kthehemi prapë tek parlamenti. Keni bërë miq aty brenda? Keni ndonjë mikesh të veçantë, domethënë në gjithë historitë të punës tuaj në Shqipëri? Tani, unë kam miq që i njoh përpara. Me Elisa Skirbalin kemi qenë në shkollë të mesme në Kanada bashkë, kështu që njihemi nga viti 99, jam bërë 20 vite që jemi shoqe. Një detaj ky për shembull që unë s'e kisha dëgjuar dhe që Po, me Elisën kemi qenë në shkollë të mesme, me Rion Virian kemi qenë kolegë të European Stability Initiative, kemi punu bashkë disa vite, kështu që kam miq në Shqipëri që janë sot të angazhuar në politikë, të cilët i njoh prej shumë përpara. Dhe ato miqësi edhe janë thelluar më shumë me të drejtën. Ndërsa për kolegët punës kemi marrëdhënie të mira edhe me ministret, po edhe me kolegët deputete. Dhe përpiqemi edhe të takohemi ndonjëherë edhe mas pune. Por siç thash, për mu për momentin është pak e vështirë për shkak të punës të gjej kohën. A bëjnë thashë theme politikanët? Merreni ju me thashë theme ose me gjëra që për shembull para nga këndvështrimi do të ishin interesante që ti dëgjonin, për shembull, a ke bënë ju më tha kështu i thash kështu? Unë edhe kur kam qenë në shkollë të mesme edhe në universitet, edhe jetoja në konvikt, isha personi i fundit që merrja vesh gjërat që ndodhin aty. Domethënë jam shumë e dobët te kjo puna e thashë themeve. Po, unë besoj që po, domethënë qenie njerëzore, një pjesë e madhe e ndërtimit të marrëdhënieve shoqërore është edhe mbi ato se çfarë tregojmë për njëri tjetrin, jo për të keq, domethënë edhe gjërat të mira. Që unë besoj që po, ka mjaftu shumë diskutime edhe të llojit të thashë themeve, po të cilat nuk shkaktojnë dëm, domethënë. Patjetër. Kisha fjalën tek thashë theme të rëndomta të tipit vishet shumë bukur ose vishet shumë keq, sepse politika kam përshtypjen ju ka ardhur në më të fundit. Po prap te kjo pjesë unë nuk jam fort e mirë. Domethënë, unë i respektoj njerëzit ashtu siç vishen, ka gra që investojnë, edhe burra që investojnë më shumë në dukje, ka të tjerë që janë më praktik, edhe me thënë drejtën nuk i shoh fort këto elemente, kështu që edhe nuk më përfshin, edhe nëse i bojnë kolegët e mia ose kolegët e mi këto diskutime nuk më përfshin mua se e din që jam e dobët tek kjo pjesë. Vjet një lloj modestie tek ju nisur edhe nga dasma tepër modeste që bët.
Kjo është përgjithsisht në stilin tuaj të jetesës, apo doni të hiqeni për sytë e publikut që nuk bëni jetë luks? Jo, nuk bëj jetë luksin, nuk më pëlqen në fakt, nuk gjej as kënaqësi, as nuk e shoh rëndësinë. Edhe kjo dasma, në festa që patëm një drekë familjare në Prishtinë dhe patëm një fest në Tiranë për shkak se u zgjeru dhe rrethi jonë shoqëror dhe kishim shumë të rëndësishme që edhe miqt e Tiranës dhe miqt e Prishtinës t'i kemi në të njëjtin vend. Të dyjat ishin thjesht ndaja, do të thënë dreka me familjar ishte drekë e zakonshme, edhe kjo parti ishte pak si me festu ditëlindjen. Po është stili jonë, nuk është që kemi fort qef të shkojmë përtej këtyre. Më vjen shumë mirë që ka ende politikanë që bëjnë një lloj stili jetese kaq modest edhe nuk hiqen, po e bëjnë vërtet. Për këtë ju komplimentoj vërtet, sepse janë të rrallë ata njerëz që ndryshe hiqen edhe ndryshe bëjnë. Megjithatë, për ta përmbyllur ndoshta, kemi edhe 4 minutat e fundit të intervistës për sa i përket punës suaj në Ministri. Duket sikur keni bërë një punë shumë të mirë deri tani, por cilat janë synimet tuaja për ta çuar arsimin? Janë 2 lloje intervenime që duhet bënë në sistemin e arsimit. E kam përshtypjen për arsimin para universitar janë të tjera dhe për arsimin e lartë janë të tjera dhe po mundohemi që t'i mbyllim, si me thonë, të dyjat. Tek arsimi para universitar është shumë e rëndësishme që t'i forcojmë sa më shumë këto aftësitë bazë në gjuhën e parë, matematikë dhe shkenca dhe për fat mirë në Shqipëria, nxënësit 15 vjeçar që marrin pjesë në testime ndërkombëtare si testi PISA, po tregojnë që po përmirësohen aftësitë e tyre rregullisht çdo 3 vite ashtu se edhe si testohet. Unë nuk jam e lumtur me shpejtësinë me cilin po bëjmë këtë progres, kështu që për momentin jemi duke e hartuar një plan serioz për trajnimin e mësuesve, po jo vetëm për trajnimin e metodologjisë së punës, po për trajnimin tamam lëndor për lëndët që janë të rëndësishme si shkenca, matematika dhe gjuha. Ndërsa tek arsimi i lartë, gjitha këto që përbëjmë me paktin, për shkak se protesta studentëve me të vërtetë më dha një energji dhe një shtytje të re, unë jam e bindur që do sjell jo vetëm përmirësim në jetën studentore, si për shembull bursat dhe përgjysmimi i tarifave me të vërtetë lehtëson barën financiare të familjes, por nuk e përmirëson cilësinë e arsimit. Po ne po bëjmë edhe gjëra që unë jam e bindur të përmirësojë cilësinë e arsimit. Biblioteka digjitale është një nga këto projektet që jam shumë e lumtur që e realizum. Ka miliona artikuj shkencor, qindra mira libra akademik, dhe tani nuk mund të arsyetohet me askush, as pedagog, as student, që nuk ka ku të lexoj për fushën të cilën e studion. Tani janë të barabartë me studiust, me pedagogët, me studentët e lexojnë vendet praktikisht të gjithë të njëjtat libra. Të njëjta libra dhe të njëjta revista dhe të njëjtë artikuj që janë me integritet të kërkimit shkencor, se nuk janë artikuj pa lidhje që botohen në revistat pa kontrolluara. Kështu që sot e kemi shansin që ta përmirësojmë edhe atë çfarë ndodhet brenda universitetit. Pra jo vetëm jetën studentore përmes investimeve në konvikte, bursave, përgjithësimit tarifave. Karta e studentit që jep prap ulje në shërbime dhe në produkte të ndryshme që kanë akses studentët, por kemi shansin ta bëjmë edhe atë si çfarë bëhet brenda në universitet, si mësimdhënie dhe si mësimnxënie, ta bëjmë shumë më cilësore. Po shpresoj me të vërtetë që ky shans do të shfrytëzohet nga studentët dhe nga pedagogët dhe me të vërtetë të përmirësohet edhe cilësia e kërkimit shkencor në institucionet e arsimit lartë. E vërtet është nisur edhe nga investimet që kemi parë së fundit, paktën në shkollat e reja, apo edhe në rekonstruksionet, duket sikur shteti më në fund i ka hedhur pak syt nga arsimi. Duket sikur kemi pasur një periudhë tranziti, dikur Shqipëria është mbajtur për shkolla shumë të forta, për nxënës shumë të mirë nga çdo rreth i Shqipërisë, pati një tranzit të lehtë kohën para disa viteve, të paktën 10 vjet, ku nxënësit filluan ta lëshojnë, megjithëse po përpiqemi prapë ta kapim fillin edhe të mbajmë pikën tonë më të fortë që kemi pasur arsimin. Nxënësit tanë në botë kanë shkëlqyer gjithmonë dhe vazhdojnë ta bëjnë. Vazhdojnë ta bëjnë, këta që janë shumë të mirë, që i dalin të mirë përkundër sistemit, ata janë shumë të mirë kudo. Sfida është që të japet një cilësi e arsimit për ata që janë mesatar, ose që i kanë kushtet mesatare të jetesës. Kjo që thua që ka patur një rënje, kjo është plotësisht e vërtetë, edhe shpjegimi është më shumë social, ekonomik dhe politik, se sa përqëndrim në fushën e arsimit. E kam përshtypjen, në vitet e 90 ka qenë shumë e vështirë, e kam përshtypjen që të mendohet për përgatitjen e mësuesve. Ndaj edhe ra komplet kjo reputacioni i mësuesit. Mësues bëheshin njerëz që nuk mund të pranoheshin të bëheshin mjek, arkitekt apo inxhinier dhe ishte dega më e lehtë që mund ta kryente dikush. Këtë gjë kemi ndryshuar plotësisht. Do të thonë mësues mund të bëhen vetëm personat më së miri të arsimuar në shoqëri,
ndaj edhe i kemi rrit edhe kriteret për kush mund të bëhet mësues në shkollë, por edhe kush mund të futet në drejtimet e ndryshme të mësuesisë në universitet. Pra vetëm nxënësit e mirë, me notat mira, me një mestatare të lartë, mund të studiojnë për të bërë mësues. Kjo do merr pak kohë tash derisa të reflektohet në rezultatet tek nxënësit, por është një vendim të cilin nuk mund të kthehemi mrapa për shkak se nuk mund të lejojmë që mjeku të jetë personi më së arsimuar, ndërsa ai që përgatit mjekun të jetë personi më së dobët i arsimuar në Shqipëri. Kjo ka ndru përfundimisht dhe ka qenë vendim i vështirë, po na kritikojnë vazhdimisht, po do i qëndrojmë deri në fund sepse është plotësisht e rëndësishme që të bëhet në mënyrën më rigoroze të mundshme në zbatimi i kësaj politike. Unë komplimentoj shumë për reformat e reja që keni ndërmarrë dhe do të ndërmeni përsa i përket ministrisë suaj, po përpiqeni të bëni më të mirën, jam i bindur. Faleminderit shumë që pranuat vini në studio, t'ju njihnim nga afër përsa i përket juve si person, por edhe punës që ju bëni dhe sakrificës mbi të gjitha që keni vendosur të bëni duke jetuar kështu mes Shqipërisë dhe Kosovës. Ishit shumë e këndshme. Faleminderit dhe ju miq që qëndruat me ne, do të kemi pak reklama dhe kthehemi sërish në emisionin në Shtëpinë.